Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Si të përgatis një avullin e dafinës për të kuruar mushkrit, kolon, fytin dhe rrugët të frymarjes. Gjetet e dafinës gjenë përdorim të gjërë në mjekstim populore. Efektet e tyre mirë bërse promovojnë shëndetin e organismit. Por kras përdorimeve për shëndetin e stomakut, tretjes, flokove, kundër inflamacionit, zemrës, anktin e diabetit, gjetet e dafinës janë të fuqishme kundër tëftorës. Gjishka varet vetëm nga mënyra e përdorimit. Pa varsirës se zakonisht kundër tëftorës, dhimbjeve të fytit apo blokimeve të rrugëve të frimarjes, përdore qaj dafinës. Një tjetër metode për dorimit të tyre është dhe me efikase. Konkretisht, kura ka të bëj me avullin e dafinës, i cili sput me njërë problemet me kolën, fytin e atësaruar, por edhe rrugët e frimarjes. Si të përgatisni dhe përdorni avullin e dafinës kundër tëftorës. Vendosni një të nxere me një litur ujnës jarë, që të vloj bashk me 4 dhe në 5 gjethe dafine. Lërni dhe i sa të njësë të vloj. Më pas, largoni nga zjarri dhe tek sa është duke në zirë vendos një fiturën aty duke mbajtur një peshqirë si për kokës dhe duke mbuluar pjesën e të në mënyrë që të mos da lavulli. Qëndroni për disa minuta sa të rezistoni ndaj avullit të ngrot dhe më pas provo një sërish. Nëse nuk has një avullin e gjetheve të zirat të dafinës, do të ndihin një më mirë. Avulli do të zbust sekrecionet dhe shkateroj bakteret të blokuara në aparatin e frimarjes. Këtë trajtim mund të përdojni 2 ose 3 her në dit për të patur një efekt sa më të plot. Dafin me mjalt për gripin. Nëse nuk duroni do të avullin, mund të përgatis një tjetër kur naturale me gjetet e dafinës. Ka gjithashtu efekte shëruese ndaj tëftorës duke i përgatitur si qaj. Qaj i gjetetve të dafinës, 4 dhe në 5 gjetet të thata dafine, një shkop kanel nëse dëshironi, 1 litër uj dhe mjalt. Zdini gjetet e dafinës dhe kanelës për 20 minuta, Lërni tëftoj dhe mbëllësojeni duke shtuar një lukë qaj mjalt në fil gjan paksa për paras e të apini. Si të përdorni gjethet e dafinës për gripin dhe tëftorën. Dafina është një bimë shumë e pasur me vitamina dhe minerale. Ajo është mjaftë dobishme për shëndetin e organismit dhe ofron lehtësim ka shumë probleme, sidomos ato që prekin rrugët e frymarjes kura aromatike me dafinë kundër gripit, blokimeve dhe sekrecioneve. Kura me avullin e lëshuar nga dafina, i hap rrugët e frymarjes dhe shblokon hundët. Ekspertët rekomandojnë në sirjen e gjash gjetheve të dafinës në dy gota me uj. Pas të uj të ketë marval, hiqeni nga zjarri dhe hidheni në një në tjetër. Mbuloni kokën me peshqirë dhe mbaj një fityrën pra nenës. Merë një frymë thellë duke nuhatur hatur aromen e këndshme të dafinës. Shurupi i kolës Dafina përbën një mënyrë efikase për të trajtuar kolën e thatë. Kura kundër kësaj kolle përgatitet shumë lehtë në kushtet e shtëpisë. Në një tenxhere ose çajnik, hidhni dy gota me ujë dhe më pas 6 gjethe dafine. Pasit të këtë zirë për 15 minuta, kulor një lëngun dhe lërni të ftohet. Lëngun hidheni në një tas qelqi dhe shtoni 6 luk gjele me sheqer kaf dhe lëngun e një limoni. Përzdini mirë për bërstit me njëri tjetrin dhe lëngun futeni në një kavanoz me kapak të cilin mund të arruani në frigorifer për 7 ditë. Kompresat me gjethe dafine Gjethet e dafinës janë shumë të mira kundër bronshitit. Me toju mund të bëni kompresat të mira dhe shëruese. Në një tengjere të vogël, hidhni dy gota me uj dhe pasit të ketë marrë val, shtoni tre gjethe dafine. Fike një sobën dhe pas pak minutash në tengjere, hidhni një napë të cilën më pasë, mund të përdor një si kompres dhe të ambani në kra aror. Vaj esenciali dafinës Aroma e thele dafinës ju ndimon të mirë një frym lirisht. Për përgatitje në vaj të dafinës, ju duhen 4 dhe i në 5 gjete dafine dhe 2 gota me vaj bajamnjeje të ëmbël. Pastroni gjethet dhe hidhini në një kavanos bashk me vaj në bajames lërni së bashku për 20 dit dhe më pas mund të përdor një vajnë për të përmirësuar frymarjen ose kunder stinozitin. Qaj i dafinës është alternativa nëmër një, kur ju mundon kolla dhe gripi. Qaj i dafinës funksionon shumë mirë, si do mos në rastet, kur ju mundon kolla dhe gripi. Provojni për disa ditë reshtë, derisa të përmirësohet gjëndja juaj shëndetsore për të përgatitur qajnë e dafinës në kushtet e shtëpis, nevojiten 4 dhe në 5 gjethet të thata dafine, një shkop kanele, një litër uj dhe mjalt. Udozime Zini gjethet e dafinës dhe kaneles për 20 minuta, lëreni tëftohet dhe mbëlsojni, duke shtuar një lukë qaj mjalt për para se tapini. Se funksionon? Vlerat shëndetësore të qaj të dafinës përfshi naftësin për të pastruar organismin, nga dalsuar plakin dhe përshpejtuar shërimin e plagëve. Gjetet e dafinës ka një ndikim të fort në sistemin tretës, duke nëzitur urinimin dhe si rjedhoj, duke ullu nivelin e toksinave në trup. Dafina stimulon të vjellat në rrasë të mund të jeni helmuar nga ushimi për organike të gjetheve të dafinës, ndimojnë me tretjen dhe që të sojnë stomakun apo zorët e trazuara. Nëse dëshironi të përmjërsoni shëndetin e flokove dhe të hish një spoktin, atëherë përdoni gjethet dafine. Mos arroni se gjethet e gjethe dafinës ju ndimojnë që të qëtësoni edhe në momentet më stresuese. Ato ka një ndikim të drejt për drejt në regullimin e nivellit të sheqerit në gjak. Konsumimi regull të gjektheve, ullgjasat e shfaqes se episodeve diabetike. Përfitimet i arzakonshme të dafinës Gjethet e dafinës gjenë përdorim të gjërë në recetat italiane, por duhet të dini se bima aromatike mund të gjendet si përbërës edhe në produkte kosmetike, si sapun, detergjent, si dhe të përdore si bi medicinale. Përfitimet të kësaj të fundit, përfshin naftësin për të ndimuar procesin e tretjes në trajtimin e spoktit për të menagjuar simptomat e diabetit, për të shëruar plagët dhe për të ndimuar në luftimin e qelizave të këqia. Përdorimi fletëve të dafinës përfshin aftësin për të parëndaluar edhe infekcionet. Gjetja e dafinës ul nivelli natural të sheqerit në gjak dhe nivelli në kolesterolit. Studime sugjerojnë se kjo erës mund të jetë dobishme për diabetikët, duke ndimuar në kontrolimin e simptomave të diabetit. Sistemi tretës do të përfitoj gjithashtu nga gjethet e dafinës. Këto të fundit nëzisin urinimin i cili ka një ndikim pozitiv në sistemin gastrointestinal. Ky proces nëzit lirimin e toksinave. Gjithashtu, pyrja e qaj të dafinës dimon me problemet gastrointestinale, si fryrje, sindromi zorës e irituara, kapslëk dhe diare. Gjetet e dafinës ndimoj në rritin e absorbimit të lëndëve ushqyës të të trupit për të nëzitur tretin e shëndechme. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra to. Faleminderit që e pat video tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj, palimin derit.